poşta ya. Është përzime me hije me asë aty janë. Fjallë edhe në përvende tjera ku bjen rezet, nuk është krejt vendi me tjilë shakull, ka dikun hije, dikun reze, aty ku është rezja, mos më najtë. Nëse ti më nëhot, ajo tjetër puna. Po mi ikë këty në vende. Po bjen djeli. Dikun ka hije, dikun është djeli. Po të është pema e rrota. O pema, qka të koftë, apri dritarës mrena, qka të koftë. Aty ku është djeli, mos më najtë aty.